O Jasmina, çfarë do të thoshe në atë kundërvënje, se se kuptova. Ose e nisi që kur nisi takimin, një takim i shpifur, po t'ja vash se ti pare dy javësh ishe duke mu lëpi mu, kaloj tani po i lëpijet Aristeles, na tregon këtë takimet e shpifur. Mu lëpi dhe. Po t'ja ardhur po t'ja në sensi isha figurativ. Se ka ardhur të bëj për vete vajzat, për qa ka ardhur? Zijet me vajzat? Po tani se pa shu po më drejtohesh i tani të prins. E Na falësh ashioti, merë mbarë, se s'po i kthehemi më. Do flasim si të civilizuar, fola unë gabim të kërkoj falje. Do flasim tani. Am shef të fol, vazhdo. Më lej një fjalia ime ishte më lej një shije shumë të keqe takimi i fundit, sepse të pëlqeva vërtet, edhe më solla në një mënyrë që nuk patë fare respekt për mua. Ty të thallë mace e çelbur Antonela të lutem. Sot dita ime dhe Aristeles nuk kemi pse ta humbun kohën. Se kam bërë një takim vetëm dita jote, nuk kishe përmend takimet e tjera, kishe bërë ironi, kam respekt vajza më me respekt. Më pyeti. Një gjë që ti nuk do ta përfshish, nuk do të marrësh reagim për mendje. Më ndodhi, e kam. Okej, ndodhi dhe kjo tani është duke ndodhur, përballoje, kaq. Tani, edhe unë doja të ti ndryshoja mendjen e Jasminës, po kur është dashuri nuk e ç'a bën. A, dhe me thënë, ti sarite me ndryshu më mojë, ti prinsë, ti more helikopterin direkt në të regoke. Pra të po të cënë prasë, ti banë që për një përcën, a pasë i dore që në thu jasë. Po me më falë, që se për ajo kështë të takimin, në dore që në shkegon Jasmina që nga shumë dore që. Jasmina shuar dhe ka pasu një takim me andë në 4 minush. Ishte ideja, Jasmina, po jo pa e kjo ufi, po normal që a i zdo prinsë për Jasmina një vit. Merë helikopterin atje e qënë të vendi familjarë. A i tha që ka në në shije që i dhe një shije për thonë. Antonella, më të bërë një rari. Më fajfat, në ditën më të bërë që unë thash në takimin më të bukur dhe jetës time, Jasmina o qua dhe puthi dika në syrin tim. Ta shkëtu me puthi e mi qënë e bërë. E me ndonë do vetëm për një sekundë si janë djerë unë atë. Ti kërën dashurimi Jasmina? O ti djala, ishte gruja jote. Jo, e me ndonë do të vazhdojnë, vazhdojnë, që duhet të tura Antonella. Antonella, prinsë ju lukë, se një djallë të qeni vajzë, dhe vajzë a bën këtë gjestë. O bërë e gjithë të me e dorë, e dhe gjithë të me kalën ofendime, së është në regull, a i të ishtë dorë të rishët, nuk pëjë thot njëri pëse e të rishë, së në interesone së është të rishë a i. Po, sigurisht të disën dhe batit pëse gjithë gjithë kohës të kunjan të herë pasershë. Jasmin, më falë, unë su, ofendova nga ju që bërë ti. Kjo këshu, kjo këshu, kjo këshu. Më këthe përgjigjet pyetje. Ofendimi ishte ndjenja ime që unë e shpreha të personi që unë kam e të vërtet ndjenjë reale, dhe unë nuk e kontrolloj vetën të bëjmë, mos të bëjmë e erdi në atë moment e bëra më që mi dashur. Prince, në ditën e takimit, ne do bëjmë si romantik, do bëjmë si kur ti më pëlqen mua vërtet, edhe unë dhe bëjt gjdo gjë, dhe bëjt vene për të bërë gjeloza andin. Po të ma kështë thënë mua, të nuk do bëjt që ardhë. Menageri kësaj? Jo, po të ma kështë sëqaruar, po jo të më bëmë për mua roli. Do kështë pranuar të kështë sëqaruar. Do kështë pranuar të kështë Nëzirë një asë i gjë dhe po rotuloni rrethë njëtës gjë, do më thënë, duke e zjatur në mënyrë të pa kuptim. Ndjekë një tension në fakt edhe një inat mes njëri tjetërit edhe fillojnë së tërhollohen gjithë detajet e tjetërit. Pa gjithë tjetë inat, është duke dukshme. Inat i grumbulluar, por e kuptoj që njeri ju ka dhe një inat të grumbulluar, por duhet kuptoni dhe një gjë, që në marrëdhënie midis njerëzve, qoftë për pëlqim, qoftë zyrtare, qoftë në punë, qoftë marrëdhënie komshinsh, çfarë do qofshim, midis dy njerëzve të ndryshëm, ka ca kode jo të shkruara, ka ca norma jo të përcaktuara, ka ca rregulla që duhen respektuar, që të gjitha këto përbëjnë një sjellje morale të njerëzit, që e dallon njeriu nga macet që veprojnë në bazë të instiktit. Do më thënë, këtu, pavarësish pëlqimin, mos pëlqimit je dakord, si je dakord, ka disa norma dhe kode komunikimi që është mirë për të respektuar në mënyrë që dhe tjetëri mos të lëndohet. Nëse nuk është qëllim të lëndosh dhe të bësh të ndihet keqë, se në atë rast pasaj është shtetë tjetër. Por, duhet kuptoni dhe këtë lojtë sjellje. Pa tjetër që pa. Arjani, nuk është se nuk e kuptojmë sjelljen, më falë bërë që ndërpres. Po puna është që këta në moment që
e kanë të ndarë të dy, do të thonë e konceptojnë që me ty nuk është se kanë një të ardhmë këto, po s'të ofenduan, po s'të ofenduan. Ja, po dhe ti the, dhe ti ofendon Jasmin. Ajo do të thashë, do të thashë me Arian, fjalën do tek të bën ju këtë gjë, jo ne. Ju po më thonë gjë. Ju një mashkull që un jam vën kundra, nëse ai nuk më shkryer mua. Ja, ku e ke direkt tani? Ai ka bën 100 komente, ma ka bën 100 komente Jasmin. Ja, ti do të rahapa të tua, ja, ti sa mos më bën mua më të. Ti do të rahapa të tua çka ke bërë. Jasmin, ti gërisht për ty. E ti the, princit e bëra vajta e putha anti se ashtu me erdhi e ndjeva. Ditën që ishte takimi me princin, priste të mbaroje puthi anti se s'ka penguar njëri dhe ke puthur sa erë të dalë. Dhe në skenë dhe mbra pas skenë, dhe më ka sa gjëra që ati djallë e lëndojnë, aq më tepër. Dhe i lëna të shien e keqe që jetë atë mundur dhe i takimi.